Rikthimi tek foshnja vetëm pak ditëshe, nga e cila e larguan për ta futur në qeli të burgut, ka gëzuar pa mas në 25 vjeçare, Diana Baçja. Ajo tregon se përjetoi momente shumë të vështira në burg, larg të birit, në kushtet kur kishte vetëm 8 ditë që e kishte sjell në jetë, e ngarkuar emocionalisht pas arrestimit, por e lumtur që tashmë kujdeset vetë për të voglin e saj. Diana tregon se askush nuk e mori në konsiderat gjendjen e të cilën ajo ishte. Për mua ishte shumë e vështirë. S'u ne përballoja dot. Me zor kam ndenjë unë atje. Tu qaj ditë natë. Thjesht më thanë një e dënuar. Një muaj 10 ditë. Atë të Tiranës më thanë një muaj 20 ditë. Erdhe në Tiranës, morëm Shkodrën, qunë, fjellë atje. A ju tërkove ti që sa po këllin? Po. Asgja, nuk do në me ja ditë. S'kena punë me atë lidhje, nuk kena lidhje thanë me atë punë. Thjesht e dënuar. Do vinë policia e Tiranës me të marë. Kam ndenjë në aty më Shkodër një 3 orë 4. Kanë arë policia e Tiranës më kanë marë. Policia e Tiranës me të thënë drejtën nuk kanë full fare. Diana tregon se arrestimi ishte i papritur dhe i befasishëm, pasi nuk ka qenë në dieni për dënimin e dhënë ndaj saj. Me akuzat për braktisje të fëmijës së parë, për shkak të gjendjes së rëndura psikologjike, 25 vjeçarja tregon se gjatë ditëve që ka qëndruar në burg, nuk u shoqëruar me asnjë nga gratë e tjera në qeli. Unë për këtë fakt nuk kam kënë në dieni fare, as për gjobën, as për dënimin, as për asnjë lloj gjëje, thjesht kard, ai zërnia këtu ke shtëpia më ka marrë. Me të drejtën, aty kam ndenjur vetëm, nuk jam bashku me gratë e tjera. Parat ja mora një biznesmeni 20 minuta para arrestimit për problemet e mia personale. Kjo ishte dëshmia që dha efektivi Renea Saltin Morina, para trupit gjykuesi i caktoi masën e sigurisë arrest me burg pa afat. Ndaj tij rëndon vetëm akuza e pastrimit të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, pasi në makinën e tij luksoze tip Audi ju gjetën 113.000 euro. Në seancën gjyqësore Morina tregoi edhe emrin e biznesmenit të ndërtimit duke shtuar se ka dokumentacionin, por nuk e dorëzon pasi e ka në dorë prokuroria për t'i vërtetuar. Efektivi Reneas theksoi se është i gatshëm për bashkëpunim me drejtësinë. Përveç parave në makinat i u gjetën edhe 4 aparate celular, të cilët u sekuestruan. Aparatet celulare të sekuestruara do të ekzaminohen dhe hapen për të parë nëse mund të sigurohen prova të përfshirjes së tij në aktivitete kriminale. Kështu do të vërtetohet nëse ai është i përfshirë në trafikun e drogës me grupet kriminale në Tiranë, Shkodër dhe Elbasan. Ndërkohë ka dyshime të forta se ka lidhje edhe me grupin e të shumë kërkuarit Ervis Martinajt. Para disa ditësh është parë në praninë e një të afërmit të Martinajt, ku dyshohet se e mbronte nga ndonjë atentat i mundshëm. Vetëm 2 orë para së arrestoi efektivi Renea Saltin Morina dyshohet se ishte në Elbasan, ku ka dorëzuar shumë aparash tek persona të skeduar. Ndërkohë burime bëjnë me dije se para se të prangosej është vëzhguar nga forcat operacionale, se ndodhej në një mjet me një zyrtar të lartë të një agjencie ligjbatuese, identiteti i cilit nuk bëhet publik nga hetuesit për shkak të sekretit hetimor dhe nuk dihet arsye pse efektivi nuk është ndaluar në momentin që ishte me të. Drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit ka pezulluar nga detyra shefin e krimeve pranë komisariatit nr. 1 në kryeqytet, Rustem Dervishin, për shkelje të rënd disiplinore. Ky pezullim erdhi në lidhje me një postim në rrjetet sociale, në të cilin pasqyrohet komunikimi jo etik në një grup komunikimi në platformën WhatsApp, midis disa efektive të policisë në komisariatin nr. 1. Gjithashtu drejtoria e standardeve profesionale në policinë e shtetit në ndrejtimin e agjencisë për mbikëqyrjen policore po vijon punën për kryerjen një hetimi të plot administrativ për këtë rast. Në postimin në rrjetet sociale vjet re biseda mes një grupi punonjësish të policisë pranë komisariatit nr. 1, ku nuk mungojnë as komentet e vetë shefit të komisariatit Petri Tala, si dhe Ina Nukës, oficerja e policisë që këpudi gishtat gjatë një proteste të opozitës disa vite më parë, kundrejt një vajze 18 vjeçare që kishte humbur. Gazeta britanike Daily Mail, gresërisht alarmi se mafia shqiptare ka marrë kontrollin e furnizimit me kokainë në Amerikën e Jugut në rrugët e Britanisë, duke trafikuar sasi rekord lëndësh narkotike. Pas një investigimi Daily Mail, shkruan se tentakulat globale të rrjetit kriminal shqiptar shtrihen nga Ekuadori në Europë dhe më pas në të gjithë Mbretërinë e Bashkuar. Sipas gazetës, një figurë misterioze e botës së krimit nga Shqipëria, e njohur vetëm me iniciale, thuhet se është një nga organizatorët e krimit në krye të një rrjeti tregtarësh droge në Europë, i cili mund të quhet edhe si Escobar i ri i trafikut të drogës në Britani. Tregu i kokainës në Britani mendohet se kap një vlerë prej 2000 poundësh, referuar këtu edhe faktet që janë rreth 976.000 përdorues. Kulumtuesi i Agjencisë Kombëtare të Krimit ka treguar se grupet shqiptare të krimit të organizuar kontrollojnë tregun e kokainës në të gjitha qytetet kryesore dhe zonat periferike të Britanisë.
Të njëjtët baron droge kanë marrë kontrollin me dorë të hekur të shpëndarjes së kokainës nga Ekuadori, gjë që i ka bërë të përfshihen edhe në luftime të përgjakshme me kartelet lokale në mënyrë që të marrin në zotim zonat e influencës. Muajin e kaluar një kongresmen kryesor ekuadorian zbuloi se si kërcënimi i mafias shqiptare ka infektuar vendin përmes dhunës dhe rushfetit, për të ndërtuar një biznes të paligjshëm, miliona dollarësh që konsiston në blerjen e kokainës me një çmim të ulët në Amerikën Latine dhe tregtimin e saj në Europë. Kokaina e kontrabanduar nga Ekuadori në Britani, zakonisht shihet në anije me kontejner dhe hyn përmes porteve të Rotterdamit, i cili gjithashtu ka parë një rritje të madhe të krimit të bandave të lidhura me drogën. Punojësit administratës publike në Shqipëri mbetën më të nënpaguarit në rajon, në krahasim me Kosovën. Në shtator 2022, paga mesatare mujore bruto për aktivitetin, administrimi publik dhe imbrojtjes, ishte 607 euro, nga 650 euro në Kosovë në fund të vitit 2021, kur Agjencia e Statistikave të Kosovës raporton të dhënat të fundit. Në vendet e tjera të rajonit, pagesa mujore i kalon 800 euro. Shqipëria dhe Kosova janë dy shtetet me të ardhura më të ulta në buxhet, në raport me prodhimin e brendshëm bruto, në 30%, ndërsa në shtetet e tjera treguesi luhatet mes 30 dhe 40% të PBB-s. Të ardhurat më të larta u mundsojnë shteteve të tjera të rajonit të kenë më shumë mundësi të shpenzojnë për fondet e administratës. Pandemia e COVID-19 nxorri më në parë rëndësinë e sistemit shëndetësor. Shqipëria ishte një nga shtetet me vdekshmërinë më të lartë shtesë në Europë, si një tregues i kushteve të dobta, por edhe mungesës së mjekëve. Sipas të dhënave nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, Shqipëria ka 18 mjek për 10.000 banor, nga 31 që është tregues në Serbi, 28 në Maqedoninë e Veriut, 27 në Maltëzi, apo 40 në Itali e 44 në Gjermani. Ndonse janë të pakët në numër, mjekët paguhen pak, duke nxitur një emigrim masiv të kësaj kategorie, sidomos në Gjermani. Në fund të vitit 2021, paga mesatare në shëndetësinë ishte 580 euro. Në Kosovë mjekët paguhen rreth 640 euro, ndërsa në vendet e tjera të rajonit mbi 800 euro. Arsimi është baza për zhvillimin e një kombi, por në Shqipëri ky sektor nuk ka marrë rëndësinë e duhur. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për Kosovën. Në fund të vitit 2021, paga mesatare për arsim ishte 584 euro, nga gati 800 euro në Serbi, Maltëzi, Bosnjë dhe gati 700 euro në Maqedoninë e Veriut. Kosova i paguan arsimtarët edhe më pak se Shqipëria, me vetëm 518 euro. Ndryshimet klimatike duket se janë të pandalshme, duke bërë që dhe Shqipëria të ndërmarrë masa në mënyrë që të përshtaten. Efekti domino ka filluar të ndihet që tani në sektorë si bujqësia, peshkimi, energjia, turizmi, vera. Të dhënat zyrtare nga Instituti i Gjeoshkencës tregojnë se temperaturat mesatare vjetore në fundin e vitit shënuan rritje plus 1.8 gradë Celsius, ndërsa që sasia vjetore rreshjeve në formë debore dhe shiu në dy dekadat e fundit kanë pësuar rënje për rreth 20%. Vendi ynë ka miratuar një ligj të veçantë për ndryshimet klimatike, për ulin e shkarkimeve të efekteve serë dhe për shtatjen da i ndryshimeve klimatike dhe zbutje efekteve të dëmshme. Instituti Gjeoshkencave më rëndësishmi në vend për monitorimet që lidhen me klimën në buletinet periodike publikon konfirmimin e efekteve të ndryshme, duke thënë se klima e Shqipëris nga vrojtimet e viteve të fundit, ka ndikime të klimës subtropikale, pra klima e ngrohtë e prekur është dhe bujqësia. Toka bujqësore po peson dëmë të mëdha nga erozioni. Një nga element tjetër me ndikim negativ është rregullimi shpërndarjes së temperaturave ditore gjatë muajve dhe stinëve. Energjia cilësohet si një sektor i lidhur drejt për drejt me ndryshimet klimatike. Prodhuesi më i madh i energjisë nga hidrocentralet në Kaskadën e Drinit konfirmuan efektet për ndikimet. Për sasinë e rreshjeve në basenin e lumit Drin parashikohet një rënje e lehtë. Ndërsa bota po lëviz drejt të ardhurave personale universale dhe ka prej dekadash eksperiencë me tatimin personal negativ apo kreditet fiskale, qeveria shqiptare e etur për të taksuar të varfrit në vend të pasurve, vendosi sërish të rris pagën minimale fiskale duke thelluar më tej një problem të vjetër pa ndihmur askënd, përfshirë edhe punëtorët me paga të ulta. Imagjinoni një punëtor të ngathë të keq arsimuar apo të nënarsimuar, i cili pavarësisht se sa lodhet nuk është në gjendje të prodhojë më shumë se sa 30.000 lekë në muaj vlerë të shtuar. Ose një nën që ka nevojë për punë me orar të reduktuar sepse ka shumë fëmijë për të rritur. Përgjatë shekullit të 20 kur njerëzit punonin të ngjeshur në fabrika të stërmëdha, në kompani që punësonin me mira njerëz njëkohësisht, shumë vende gjetën zgjidhje për t'i dhënë punëtorëve me rendime të ulët një pagesë më të lartë se sa rendimenti, duke e ulur këtë nga paga punëtorëve me rendiment më të lartë. Një lloj transferimi social ky brenda një fabrike të madhe. Kjo është ajo që njihet si paga minimale. Merrja një punëtori të mirë por të varfër, jepe një punëtori të keq gjithashtu të varfër.
Kjo lloj skeme është e mundur dhe funksionon relativisht mirë vetëm në rastet e kompanive të mëdha ku numri i punonjësve është i lartë dhe ku transferimi nga punëtori me produktivitet të lartë tek ai me produktivitet të ulët nuk bie shumë në sy. Por për ndërmarrjet e vogla fjala vjen një kafene me 3 apo 4 punëtor, skema nuk funksionon sepse bie në sy. Skema gjithashtu nuk funksionon në rast se paga minimale rritet në një mas të tillë sa shkalla e transferimit bëhet aq e lartë sa të bind punëtorin në avë se puna e tij nuk njihet dhe nuk respektohet. Paga minimale kur është anormalisht e lartë shkakton një problem shumë të tmerrshëm se sa varfëria, ajo shkakton papunësi kronike. Me pak fjalë, nëse një punëtor ka vlerën e tij të shtuar 20.000 lekë, por punëdhënësit janë të detyruar t'i paguajnë 40.000 lekë, atëherë zgjidhja normale për punëdhënësin është që të mos e punësoj atë. Kjo praktikisht e përzë punëtorin e pakualifikuar nga tregu i punës dhe dënon me varfëri dhe papunësi të përhershme. Për gjatë dekadave të fundit, vendet normale janë përpjekur ta zgjidhin këtë problem të pagës minimale, duke zëvendësuar apo plotësuar atë me kredite fiskale. Kjo do të thotë që ndërsa një punëtor i pakualifikuar punësohet për një pagë të ulët në përputhje me produktivitetin e tij të punës, shoqëria ndihmon për të ngritur mbi nivelin e varfërisë, jo duke detyruar punëdhënësin e tij që t'i paguajë 40.000 lekë, por duke marrë para nga buxheti i shtetit. Me pak fjalë, një transferim nga të pasurit e të varfrit brenda një kombi jo brenda një kompanie. Disa vende janë duke eksperimentuar me një ide akoma më novatore, që quhet të ardhurat personale universale. Dhe nuk kupton një pagesë minimale nga taksat për të gjithë popullsinë maxhorene pa kushte dhe pa komplikacione burokratike. Përkundër këtyre koncepteve shumë interesante dhe të mërkurën erdhi lajmi që qeveria e kryeministrit Edi Rama ka vendosur të rrisë pagën minimale nga 34.000 lekë në 40.000 lekë. Rritja prej 16.7% nëse do të ishte reale, do të ishte katastrofike sepse do të shkaktonte inflacion. Nëse në një ekonomi që rritet me 2 deri në 3% reale, 5 deri në 7% nominale, siç është parashikimi i rritjes për këtë vit, pagat rritën me 16.7%, kjo natyrisht që sjell pushime masive nga puna ose inflacion të lartë. Në ekonomi reale, ndryshe nga ajo e shtëpive të barit apo e korrupsionit qeveritar, paratë nxirren me shumë mund nga produktiviteti i punës. Dhe nëse produktiviteti i ekonomisë së vendit sjell rritje ekonomike 5 apo 7%, pagat vështirëse mund të rriten me 16.7%. Paratë duhet të dalin nga diku, nuk rriten në pemë. Vetëm se katastrofa që duhet të kishte ndodhur nga lëvizje të tilla administrative nuk do të ndodhë për shkak se paga minimale në Shqipëri nuk është reale. Ajo është një çmim referencë për taksat minimale që qeveria kërkon nga të punësuarit. Sa për ilustrim po tregojmë një bisedë mes dy punonjësve të pastrim gjelbërimi në Tiranë. Punonjësi i parë pyet: "Ti e merr rrogun në bankë apo ta jep kadriu?" Punonjësi i dytë përgjigjet: "Ma jep kadriu." "Po sa të mban? 50 apo 100?" "100," përgjigjet punonjësi i dytë. Fabula është e thjeshtë. Punëtori pastrim gjelbërimi në Tiranë, punëtori i pakualifikuar pa ndonjë produktivitet të lartë, duhet të marrë sipas rregullave të qeverisë 34.000 lekë në muaj. Por rrogun ai nuk e merr në bankë. Në bankë për të merr kadriu i cili jep 24.000 dhe i mban 10.000. Kadrin të tillë kanë në të gjithë vendin dhe të dhëna anekdotale tregojnë se nëpër fabrika fason ky është një fenomen mas. Të dhëna të tjera anekdotale tregojnë për mënyra më të pista të përdorura nga kompanitë për të ulur pagën reale të përfituar nga punonjësit nën pagën minimale zyrtare. Pronarët e fabrikave u kërkojnë punonjësve të kthejnë në ark një shumë parash nga paga minimale zyrtare që marrin në një bankë. Në një supermarket lodrash për shembull, administratorët vazhdimisht akuzojnë punonjësit për humbjen në ndonjë arushi, duke i mbajtur shitësve nga paga një shumë parash çdo muaj. Dhe bërsa koka ka drinë të tillë, rritja e pagës minimale nuk sjell ndonjë lehtësim të varfërisë së punëtorit, ajo sjell thjesht rritje të barrës fiskale. Vendimi i qeverisë për të rritur në mënyrë masive pagën minimale do të sjellë një rritje drastike të kostove të punës në një vit që pritet të jetë krizë. Kriza është shkaktuar nga politikat e bankave qendrore për të ulur inflacionin. Ulja e inflacionit kërkon që të ketë më pak para në qarkullim dhe jo më shumë. Rritja e pagës minimale teorikisht do të thotë që do të ketë më shumë para në qarkullim dhe rrjedhimisht më shumë inflacion. Qeveria pritet të marrë më shumë të ardhurat. Nëse paga minimale rritet me 6.000 lekë, qeveria merr 25% të kësaj shume. Për çdo punëtor me pagë të ulët, pavarësisht gjysma të punësuarve, qeveria ka në plan të arkëtojë 1.500 lekë sigurime shoqërore e shëndetësore më shumë në muaj. Këto para i nevojitën qeverisë për shkak se të ardhurat nga çmimet e larta që mbushën buxhetin 2 vitet e kaluara, ka gjasa këtë vit nuk do të vinë. Zgjidhja që ka gjetur qeveria për këtë problem të vetin është jo të ul shpenzimet, por që të rris taksat. Dhe taksat nuk po i rrit për të gjithë, por vetëm për të varfrit. Pronari një konvencioni qeveritar paguan sot e gjithë ditën 8% tatim mbi dividendin, ndërsa shqiptarit të varfër kërkohet minimalisht 25% mbi të ardhurat, një pjesë të cilave ja merr kadriu.